Kujtojmë jo, pak. Mos merrem, lutem, merrem me faktet që janë tamam. Po Trumpi po flet si Saliu, një sekond, po flet si Saliu tani. Apo Macron po flet si Saliu. Roland, të lutem. Të lutem pra. Po the një të vërtet. Keni humbur në dy shkallë gjykimi, por mos harro në cilën, në cilat shkallë gjykimi keni humbur. Nuk ishte as GKK dhe as SPAK. Ishte drejtësia e zakonshme. Dhe unë të jap tërsisht të drejtë që ti ke pasur drejt ta mbash sistemin. Por çdo gjë që del jashtë njollës drejtësisë re, me thënë drejtën, është singastrat që i ka njërën Rolandi, tjetër Sokoli, tjetër Skënderi. Po ishte në raportin e Këshillit Evropës kjo. Po pra patjetër. Thoshte kjo pjesë e drejtësisë është e ndikueshme politikisht. Fatkeqësia juaj ka qenë që gjëja më e rëndësishme për djathtën sot në procedurë u gjykua jashtë njollës së drejtësisë re dhe u gjykua nga drejtësia e zakonshme. Prandaj edhe ju keni humbur dy shkallë. Po problemi është që me që bëhesh fjalë dhe këtu e lidh me atë që pyetën Sokolit që mendon se është influencuar gjykata. Kjo gjykata e re dhe kjo prokuroria e re, kjo po godet të parin, dytin, tretin, ka bërë një listë shumë gjatë. Ajo atje, ku vajtët ju, ajo dera, ajo influencohet dhe drejt për drejt nga një drejt person. Për drejt vetëm nga këto gjëra. Dhe deklarata e ambasadës Delberteta i zotëria ka tet. Erdhi drejt për drejt për kryeministin. Po mbyll derën edhe hesht ky shefi juaj dhe ajo gjykata atje thotë puka më pëlqen mua. Çdo media mbaroi emisionin ikshi kokur ka debate emisione. Të gjithë të kështu e kanë lexuar. Përveç deputetëve që ikën nga mediat e Saliut, për ato po flet. Për emisionat e Saliut. Ora, të gjithë televizionet e Saliut janë se vojë e kapur Edi Rama, ja ka lënë. Jo, nuk e di fare ato. Edhe po të shikoj raportin që kishin bërë nga Rama. Saliu që i pari në fund televizive. Ky televizion, ky emision dhe këta njerëz këtu e kanë shqyt Partinë Demokratike Luizin Bashkë 10 minutat në fundit. Jo, jo. S'ka nevojë. Dhe e kanë shqyt foltore atë. Apo s'ka nevojë fare dhe njëherë un tash bëj emisionin tënd e shikoj pak. Nuk shikoj të shoh sport. Shoh sport. Shoh sport. Tani para se kjo është e keja, ne shkojmë vetëm në pasqyr e mendojmë se bota fillon dhe mbaron me ne. Duhet gjuar dhe të tjerë. Po duar shikojmë sa aksione e ti, sa aksione ka mu. Kemë shumë, pa diskutim një kemë shumë. Ja ta themun, pa pikë modestie. Ju shumë fare, fare. Kemë shumë. Tani, do të them që kemë pak. Unë po them kemë shumë. Unë shumë punë time e zotri, pasaj shumë sport. Unë e kam punë, po doja të isha politika, më qenë, po do të kam ikë vetë. Unë kam një pyetje, jo se po fillon ndeshja. Do të thënë kuptimi. Ti më bre pyetjen çdo bëni. Kemi edhe emision tjetër. Çfarë do bën pra për këtë botë? Po, unë thash ta eliminoj pyetjen, të ne të kalojë direkt. Çfarë do të bëjmë? E para kauzën që kemi nisur do ta ruajmë, do të vazhdojmë. Sa do t'ja dalim deri në fund këtë do ta shikojmë. Atë program që ne paraqitëm, me atë program do të flasim shqiptarve. Është një program që mbështet mbi katër shtylla të rëndësishme, në mos pesë, të cilat i japin, do të thënë, na kalojnë nga një dimension i shtetit të kapur në një dimension të shtetit të qytetarëve. Nuk kemi filluar me fushat. Unë kam një pyetje shumë të thjeshtë. Po kanë shumë pyetje shumë të thjeshtë. Bëj konkret, për konkretisht. Ju thatë, do paraqitemi në zgjedhje, ashme, rekursi do vazhdoj të bëhet. Dakor. Inshallah si të rriqen kandidatët si zgjedhje lokale. Do ta shohim apo po të rriqen. Ne do të vazhdojmë ta bëjmë. Lande nuk të rriqet kjo. Pastaj, po vetëm kam frikë që do të rriqet bashkë apo pa bashën. Dhe një herë të njëjtë. Me bashën apo pa bashën këtë nuk di ta them. Çfarë do të thotë? Se varet nga Basha, varet nga demokratët, situata në cilën erdhëm e nisëm dhe ku erdhëm deri tani natyrisht do merret në analizë, do merret në analizë. Qendrimet do ballafaqohen. Edhe në mbledhjen e kryesisë dhe në mbledhjen e kolegjit të kryetarëve ka pasur debate, këndvështrime të tjera, por të gjitha janë brenda një debati konstruktiv me qëllim që të gjejmë zgjidhjen më të mirë që kjo pjesë e elektoratit shqiptar që quhet anti-berishizëm të ketë dhe ajo përfaqësuesit e vet të ketë një kuti ku të vetë shprehet. Do jenë më shumë apo do jenë më pak, nuk e di. Mua më rezulton. Jo, si numër që janë më shumë se që janë më shumë antiberishistë, pa tjerë. Antiberishistë dhe gjithë socialistët janë më shumë. Jo, më jo. Unë flasë antiberishistë të një elektoratit mundshëm që të në ajap i votën ne. Po, më Roland, edhe unë përfisja për elektoratin në mes, që është i pak në ajqë me shqeverin, dhe nuk e do sa liberishë. Antiberisha me Ilir Medhe ka në 7 bashkin nga 6.000. Ne do të... Sa da thonë kemi marrë 400.000 vota, i kanë marrë për këshillat o vota. Ata kanë marrë këshillat i kontrolot gjitha e majta. 7 kemi ne më shumë këshilltar se foltoria. Ne kemi 127, ata kanë diku të 80. Tani, një pyetje kam, që lidhet me këtë, kjo është pyetje e pastër. Ju thatë që do t'jeni në shqyrtim të një alternative më të mirë të mundshme. Jemi duke parë disa variante. Okej, që s'po s'pona i thua cilat janë. Ti themu, më vazhdo, unë po themë, programi njërë është e sigur që do të qojë gjithetarve. Okej, programi dhe ata s'këndirë, do njërës. Ekipin e kemi, sepse njerëzit aty janë. Do reformatohet pa tjetër. Unë kam edhur propozimin, unë personalisht, kam propozuar jo një parti të re, sepse për dhe sa bëjmë rekursin,
mund ndodhë që gjykata herët apo vonë, po ndoshta mund ta bëjë edhe pas 10 vjetësh. Pas 10 vjetësh ne të marrim vesh të vërtetën të paktën që ne nuk i kemi vjedhur askujt asgjë. A nëse gjykatat pasi ta shqyrtojnë gjithë hallkat, vendosin që ne kishim gabim, do dalim të kërkojmë ndjes. Dhe është një raport me historinë. Po dakor, po si do marrim pjesë në zgjedhje? Do marrim pjesë në zgjedhje në të gjitha variantet që të ofron kodi zgjedhor dhe kushtetuta. Okej, pyetja. Pyetja është kjo, unë personalisht tani, se jemi duke diskutuar dhe këtu do jemi prapë. Po ju havët një preambull shumë fort se ta keni bërë rekursi tashmë? Po është duke u bër ka fat. Po mendohen. Brenda fati do, jo po mendohet, është brenda fati. Tani do bëhet. Ju havët një preambull shumë fort, thatë aty ne të bëjmë diçka ku të përfaqësohen antiberishistët. Kur them antiberishistët, kushdo që është kundër establishmentit të vjetër. Po, kundër Ramës dhe kundër po edhe kundër Berishës. Patjetër. Kjo përjashton në mënyrë absolute çfarëdo lloj formule direkte apo indirekte me PD-n e Sali Berishës? Për aq kohë sa Sali Berisha të jetë kryetari kësaj partie përjashton këtë mundësi të bashkëpunimit. Pse ne na bie gjithë narrativa po bashkohemi me Berishën? Edhe pse se ne kemi qendrime të ndryshme, edhe çështja e atij fraksionit që u tha, supozojmë sikur ai të bëjë një ofertë fraksioni, jo që se ka seriozisht, po ta kishte seriozisht do vinte me platformë. Kësaj nuk i dihet, a? Siç e kishim ne gati një platformë, po ta menim ne vendimin e gjyqit, kishim një platformë se si ti ftonim deputet edhe antar të thjeshtë të PD-s, të vinim nga PD-s. Po nëse kjo ofertë ne tua bënim dhe ne tua krijonim kushtet madje pak se se shton një herë do shkruajmë mirë. Ne do të krijonim kushtet, ndoshta do bënim, jo ndoshta, po unë kisha propozuar bashkës dhe ma pranoi, do ta hidhim në kryesi për ta diskutuar po të menim vendimin e gjyqit, që të bëshin zgjedhje të reja në Partinë Demokratike ku të involvoheshin në bazë të votës dhe ata që do të riktheheshin në Partinë Demokratike. Kjo do ju bashkonte me Berishën. Jo, në rast se do të menin vulën dhe kur ata që do të vinin, ka një kusht. Ata që do të vinin, një, duhet të kishin probleme me drejtsinë, duhet të ishin ongrada. Probleme me drejtsinë në ongrada. Tani situata kjo ne na ndan. Bën një sup me Berishën. Bën një sup shumë të mirë dhe hedh një lugë vajguri brenda. Po s'mund të jesh më të bashkosh me ongrada. Tani ke un po të vinë ongrada. Po patjetër. Po nuk vinte njerëj. Kur mos hashin më? Po mirë pra tash. Po kur mos hash, do vinin ata, do vinin qytetar. Mirë, dakor. Por do vinin ata të cilët thoshin do ta shkojmë. Po njerë këto figurat që dalin ke rrugica këto vinin. Normal. Kur mos hashim. Pyetje figurat që kanë kosto, që dje kanë qenë në pushtet dhe u vinin. Po duhet ta mbyll për shkak programacionit. Qytetarëve për të futur një vend punë kur mos hashin, se s'kam çdua. Zoti Beko, një pyetje kam. Ju thot me drejt që kishit në logjikën tuaj që do, në rast se do Vula do qenë, që ju isha ai skenari që ju thot. Tani Vula është në një moment i polit tret. Një sekond. Po. Para se kemi të polit tret. Po vetëm sa më shpej lutem se vërtet duhet ta mbyllim emisionin. Vetëm fikon se më ndërprer. Tani është Berisha që e ka Vulën. Po nëse Berisha bën një ftesë për grupin tuaj, për t'ju bashkuar listave dhe partisë demokratike, ju e përjashtoni këtë si mundësi? Ai e bëri ftesën. Që ta pranoni? Ai e bëri ftesën, që ditën e parë doli në balkon. Po, e vërtetë. Dhe bëri një ftesë, një... hajdeni të bashkohemi të gjithë etj etj. Çështja është këtu që ne edhe po të shkojmë kemi divergjenca të mëdha me zotin Berisha antagoniste. Se ne jemi bie fjala pro Spakut, Berisha është kundër Spakut. Ne jemi për prishjen e marrëveshjes së 2008-s, Berisha me Ramën, që nuk po bëjnë që ta mbajnë në këmbë marrëveshjen e 2008-s. Ne jemi për hapjen e sistemit zgjedhor, për një reformë zgjedhore kapilare, të thellë dhe të qëndrueshme, ata janë për ta mbajtur sistemin të mbyllur. Politret. Politret është një gjitha ato forca politike, të reja apo të vjetra, parlamentare ose jo, të cilat janë kundër berishizmit dhe kundër klasës vjetër politike, do të ulemi, do të diskutojmë me ta dhe do të gjejmë një formulë të bashkëpunimit. Pra i referohen ilegalitetit, lëvizjes për zhvillim kombëtar, partitë reja që kanë dalë të tjera. Pra ne jemi diskutuar, duke diskutuar të gjitha posibilitetet. Sepse ka pak ditë që na ka ndodhur kjo, na gjeti pa përgatitur, na gjeti pa plan B, se siç e tha dhe ju në fillim të emisionit, ishim të bindur që do të kjo ishte një vendim formal, domethënë për të marrë dhe do të ngelej Vula tek aty ku ishte te Partia Demokratike. Dhe nga ana tjetër, sa po të kalojnë disa ditë, ne jemi duke punuar intensivisht për të gjetur zgjidhjet. Të mos kesh asnjë merak, ajo që ka thënë sot shoku Kulluri, zoti Kulluri, miku joni përbashkët, më shkajti, miku joni përbashkët, po është një mundësi. Ne do të shikojmë, do të bëjmë në analizë puna gjithse cilit nga ne. Roland Beko, Luzim Basha, Edvin Kulluri, gjithë së bashku të shikojmë ku kemi punuar, ku kemi gabuar. Jo, jo dhe Berisha. Bëni gjithë të ndërshime, mos harroni të kërkoni dhe për i kryetar. Qenia jonë. Sa... Kanë thënë, pa Basha. A, mirë, pa Basha. Kulluri sot kishë propozuar që të... Në kolegjal, e? Këtë dhe në drejtim kolegjal. Poli tret mund t'je dhe i til. Dhe me ndo. Dhe me ndo. Që nga... Basha është realisht problemi kryesor që keni mas Berishës. Atë do t'a vlerësojnë, shiko, atë do t'a vlerësojnë, se cili nga ne ka një mendim. Të gjithë kryetarët e PD-s djeshme janë problemi PD-s. Shiko,
të gjithë kemi një mendim. Sepse gjithë i ka zgjedhur Sali Berisha. Së gjithë